si u njohët, ju si filloi lidhja juaj. U është historia gjatë. Kemi gjithkohon të dëgjuar. Nuk e kam thënë asnjëherë, pak njerëz e din ato që më njohin shumë nga afër, e din historinë se si jemi njoftun ai. Tash nuk dua të cek emrat njerëzve të cilët na kanë njoftuar, bëhet fjalë për në njërin shkup, që është miku ynë i Përbashkët, që ai u bë sebeb për shkakun ton. Ai është një njerëz që ka një të kaluar jo mjaft të mirë, po problematik. Aha. Dhe kishë marrë iniciativë... Shumë miqë që keni këshumë miqë të Përbashkët. Dhe unë kam shumë qefë që këmë ishtë problematikë. Dhe ai miku ynë kishte vendosë të merë leje arme. Aha. Dhe kishte ishte drejtuar tek buri im si avokat dhe kishte thënë të lutem e bë këtë nder të marrë një leje arme për X arsye të mia. Po ishte e pamundur ai të merr leje arme sepse ishte kishte arratin dhe gjithë bota e kërkonte atë ai në Shkupi të lirë. Sa romantike. po. Dhe buri tha, "Ok, do shoh." Por rastësisht në atë periudhë un kam qenë me atë person i kam pirë kafe, nga që njihemi familjarisht babi im, me të është shumë shok. Pa. Ka është miku familjes, le themi. Po. Dhe unë kam pi kafe dhe kam takuar dikun rastësisht, ku burim, për parë, nuk e kam njoft, ka ardhë, më ka përshëndet mu, ka përshëndet mikun dhe ti, dhe ka ikë. Nesër men, ky miku im, shkon të kë burin zyre dhe thot, më barove pun, kjo thot unë barova pun. Thot mirë, më thuj të ashtë ti kërë pun që të më barove ti mua, që do në bëjt, vras njeri për ty, bëjt, kapë në do njeri të fut në bagash. Buri mi kishtë të nuk dua si gjë, duve që një kafe me Adelinën. Jore! Kë kishtë të në po si kafe me Adelinën, se nuk është dhe që letë ashtë të mundë se se kam dhe jemi mikë të familjes. Kishtë të në po nuk është dua unë Adelinën për të qënë shpi. E dua thjeshtë një kafe shumë në mënyrë miqësore. Po. Dhe kjo i thotë, po mirë, ja do të flasë me Adelinën dhe do të themë. Kjo kishtë thënë, Adelina ka dhe kontrata me disa kompani, është si mazhën, mund t'i ndikme edhe për punë kontrata, është nga që jem advokat, që i duhet. Po, dhe merë në telefon, kjo thot, Adelina thot, unë kam një shok, thot, do duhet për mira për keqë, thot, është avokat, shumë i mirë, unë asë nuk isha dëgju, unë dheri para, dica ku është, nuk kam di dhe kush është presidenti Macedonisë. Nuk, nga që e mbjonde dhe. Edhe, më thot Adelina, të lutem të pish kafe, do të duhet ty për ndojnë pun. Them, shifë, them, unë për momentin nuk kam nevoj për ndojnë avokat, po që thash, jam shumë e zënë, momentin kur do t'jem ma e lirë, thash, do t'akojemi, nuk e kam aqë tragike në punën e njoftim, po nuk kisha me vërtet s'kisha kohë, kur nuk bëm përshtypje ndo një njeri, thua e se do të akua. Kjo kishte çdo ditë mirë të në telefon, dhe kure shqipësha telefonin e ktheja kështu, nga ana tjetër. Buri? Jo. A, kjo, shoku, pa, miku, pa. Buri s'kishte numër telefonin. Miku për burin, pa. Kaluan një muaj, dy muaj, tre muaj, katër muaj, pes muaj, gjash muaj, kaluan një vit. A i mirë të në telefon çdo muaj dhe dhe më vinë të zorë dhe mua për këtë situatë. Dhe kaloj një vit e gjysë, unë sa për kisha ardhë nga Greqia, dhe më thot, Adelina, merë në ora 8 mëngjesit, dhe unë isha me bijame, dhe zhëm nga gjumë, i thomë, qau bo, thot, aman të vish urgent në hotel Aleksandar Palace, thot në Shkup, thot se do shkrujnë gjithë gazetat për ty, diqka skandaloze. Unë vishëm, të betoam, kam shku, nga gjume, asë dhëmbët si kam la, dhe me shapka të babit, dhe kam shku në hotel, dhe më thot, po Adelina, a ka kuptim kësaj ftyri, thonë. Thot, i kënë shpi bonu gati, thot, ka një vit e gjysë, thot, që e gënje njërin, do të takoj, thot, nuk kam ftyrë, dhe unë i kanë shpi, u regulova, u bëna gati, dola, e njoftova, tha, unë e tha jom, thot, avokati Serioza Markov, thot, kam dash tjesht të apim një kafe në mënyrë shumë shoqërore, nga që më pëlqen si artiste, dhe mu më pëlqen njerëzit e bukur. Dhe ti e shumë e bukur, tha. Zda s'ka gjithë fare, po. Po. Shumë tjesht. Dhe mu më bori për shtypje shumë si njeri, se ishte shumë i qiltër dhe ishte shumë i informuar, dhe unë dy orë në takim i kalova si 5 minuta, folqin për projekte, për kontrata. Dhe më baroj kjo. Pas një kohë, mu më do dhe një fatkeci, cilën u vritë njerëzit, po... Po pra që dole i skandali,
Po, me doli... këtë që mos i themi emrat, po... Po, doli skandalit se u vrit një njeri për mua. Po, dhe thanë që vritet... U vrasit për Adelina Tahirin. Po, edhe... Po, fakti që nuk ishte lidhje me mua... Dhe kjo nuk është hera parë që personazhe publike, po, sidomos këngëtare, artiste, shfrytëzohen. Shfrytëzohen dhe është... Për të prodhu klikime, për të bëj lajme, për të bëj lajme më interesant. Edhe... Po, unë ja është fakt dhe me dëshmi dhe me që nuk kam pas lidhje me këtë fakt. Vetëmi fakt që ka qenë, vllau im e njifte personi që kishë bëvë vrasjen. Mm-hmm. Dhe një dit për para, vllau im nuk ka qenë asaj person, ka kalu me makinë. Dhe targat e makinës janë evidentuar. Dhe gjitha makinat që kanë kaluar, është dashtë të shkojnë në intervist me policinë. Mm-hmm. Një deklaratipët. Po makina ka qenë emërtim. Dhe u bë ajo buj, me ndonë ti u vrit, po nuk rinë të njeri me mua. Gjithë hikëshin kështu. Se këshin frikë mos hakmereshin. Po thë, dul nami, vrit të njerëzit për Adelinën. Oh. Dhe unë s'kisha si njeri a fërmeja. I vetëmi njeri që mora në telefon dhe rinë të a fërmeja ishte burim. Para se t'ishte burim. Para se t'ishte burim. Dhe unë e marë telefon. Pa, qa ishte ma e forta. Aha. Se burin e mora në telefon për... Nuk e kisha burë atër. Pa. Mora për ndim të më njëpte një advokat me vetët dalë, të vjen me mu në intervjist në polici, se unë nuk isha, lidhje nuk isha, unë nuk dinte për qa bëhet fjallë. Unë pas ta e kuptova që makina ime kishë që një ditë për para. Unë ide nuk kisha, se unë kisha qenë rrugë, dhe makina kisha lanë shpi, dhe vlau e më ka marë makinën, ka bo për unë të veta, ka taku në shok. Unë ide nuk isha dhe isha e të meruar se nuk njifësha asë personat për këbëhet fjaj. E di më i motër, po sat... Nuk ja dëshiroj këtë sinqerisht asë një femrës. Ja, sa ta normale, provod. jo një njeri që është pak me famë, se është diçka që njerëzit e marrin shumë tragjike, se del nami se vritë të njerëzit nuk është gjemir. Sigurisht, po ne prandaj ja hodhëm këtu në Shqipëri, sepse... Me datë 1 janar, duket, do filloj kjo ligji për shpifjet, kundër shpifjes, ku shpif ha burg, kështu që ne në Shqipëri, nuk e di ju anë në Maqedoni, por ne në Shqipëri ja hodhëm. Jo, unë kam zëdhënë be, që më në tanë, kam dhe një kompani shumë serioze që rinë brapa me, se burën ne kam advokat, dhe unë do të padit me gjyqë për dikë që bën shpifje tila, se sidomos... Ti që ke burin pak të nëspagua slek për avokat? Po pra, nuk e kam bë deri sot, po jam betu, sot e tutje do të bëj. Dhe ngelëm të burit. A, po. O, po, kam se nga trodhë me këto vrasjet, me këto amon, më nësot i motë. Si u njoftë. Jo. Dhe tash e mora në telefon, tash lutem, tash duhet një avokat, e di se shumë i zënë, tash lutem, tash po ka mundësi të më shoqëroj në bisedë në polici. Dhe kjo më shoqëroj një avokat, erdhi me mua, pas asaj shkova të pi kafe me burin. Dhe kisha burin. Buri. Dhe pi kafe me te dhe e merë një shokat në telefon, dhe i thot, ku je? Kjo thot, ja, thot, thot, du të takoj, thot, e ja, të pim kafe, thot, jo me Adelina, i thot, jo, ja, thot, në të gjojë minister, thot, pojemi. Jo, e bane i plumë në kota tje. Po, dhe filluam dhe këtë të ignoroj njerëzit, ishte i vetëmi person që ma besoj se dinte qartë situatën që nuk jam unë, se e kishte dhe me dokumentës si jam unë. Mu asë njeri nuk më besante. Dhe shoqëria e unë vazhdoj, bëhet me afërtu, një që ndisha ndo një bërë që ndaj ati, po thjesht në bërit ndjehem shumë mirë momentet më të vështira që unë kisha njetë. Po tje, e kuptove që ky ishte i pansur? Jo. Buriot. Jo, tashtë unë do të dëshmoj këtë. Se du di atë si... Unë nuk e them aqë mirë si e shpjegon në aj, se si kur të them unë t'ingullon pak se du të arqetohem. Jo, du të arqetohem një farmire, unë nuk e arqetohem askujt, po thjesht du të ndaj një gjithë që nuk e din askush. Unë, momentin kur e kam taku, unë nuk e kam ditë asë që ka i sigurim, asë nuk kam ditë kush është, të betohem, nuk kam ditë asa njerës punojnë për te, asë nuk kam ditë që makine ka, se kjo ka ardhë me makinë Renault dhe ka ardhë me Peugeot pick-up. Nuk kam pas ide. Dhe një ditë, unë kisha koncert e shtu në i binte në Gjermani. Dhe kjo më tha, do kisha pranuar, t'jesh mësafirje im, po më kishë filluar simpatia, unë temë sinqertë se kishte kalu, dhe të muaj pas ishim njoftuar. A, ishtë pinja 2-3 kafe të voglja? Po, ma shumë se 2-3 kafe, kishë ndodhë, po, gjatë ditës një orë kemi pi kafe, nuk kam qenë asë njerë në zyret e ti, nuk kam ditë ku ka zyret, thjesht advokat që më ka ndihmu, që jam marë, kam marë konsultim për çdo kontrat që kam bë. Dhe më thota, ishe bë musafire imja në Austri. Thash, po, pse jo? Thash, unë doje me një shoqe, thash, kam koncert në Gjermani, thash, po, para se të shkoj në Gjermani, do vi në Austri,
Do rria aty një natë, dhe të nesër në do ike për Gjermani. Me shoqen ti? Po, me shoqe ishe. Në dhom, që mos... Po pra... Kupton të këshu buri, po, po, dira. Jo, a i ma tha vetë, hotel, për prontimin e hotelit, sa do të bëjon, tha. Ti do jeshte me një hotel, unë doje me një hotel tjetër. Po, këto të hongë me të pime, ti kishte kjo, apo... Po, unë desha ti si stek paguj, po si... Okej. Dhe... Dhe, okej. Mbri në aeroport, unë shru jam në aeroport, tha do të pret një njeri. Si shte stili ti, nuk ishte aj. Po, aj i këshu me makinë të lodhme, të presin njeri. Dhe unë pres njeri del me targ Adelina Tahiri. Wow. E shafat njeri, unë të mirë dita e anglisht, yes, hello, hello. Shof një S-klas. Benz, e shaf, e shof këtë, shof që një them e hangrëm. O, do në dhunon, nuk ishe di që do në bëjnë. Dhe hypin makinë, dhe unë gjithë kështu, trishtim. Po. Se nuk ishte, nuk e njifsha si till. Po. Nuk ishte ai, ai nuk ishte aty. Po. Dhe thot, kena ardhë kështu. Dhe kjo më thot tashti, ju e keni prontuar hotelin këtë, nuk di. Shkojmë të hotelin, dalin 30 po digarda. No. Betojmë, dhe del buri. Shoku. Dhe unë e shof kështu, edhe unë, kush e di se si jam duk? Vetë Zoti e di si më ka shku fytyra. Dhe ky buri më thot mirë se erdha, thot ky është hoteli yt, thot unë kam pranon tu dy dhoma, thon pse dy dhoma, unë jam vetëm shoq. Po thanë trin tha tjetra, thash le trin, edhe kjo shoqja që mpickon këtu. Thash po pse mpickon ti? Po thot çuj, thot se ky ka ndonjë inten do tenton do shtat diçka. Po thon s'ka nevojë ky okay, thot unë kam dhomën, thot në tjetër hotel, thot mos kemë ndjen, thot ti këtu. Po tha unë kisha për që një më që... Jo, thash, s'ka nevoj, thash, se me jatë qëtafër të, thash, që një nevoj... Se më kreva dopja. Po. Edhe më tha, përsa ko do bëhe një gati, thash, për shkurt. Thash, son të jemi për dark, thash, okej, dullim dark, mes klabit ishim në klab Albertino, a njerëzë që jetojnë vjen e din. Mes klabit ishte një tavolin me 30 bodyguarda, dhe unë zbres poshtë hotelit për në dark, ky vjen me një njëri plak, 80 vjeqar. Po ai duket se duket shumë mirë. Dhe duket që ka një status në Austri, por nuk isha shumë siklet, se nuk ishte ky vetvetja. Po ti po përballesh me një person tjetër. Po, krejtësisht tjetër. Jo ai njeriu i thjesht me atë makinën e lodhme që vite takonte. Po, fiks. Dhe shkojmë këtë lokalin, hypim dy makina me sigurim, shkojmë këtë lokalin, dalin 30 sigurime tjerë dhe i puthin dorën burit. E unë plakut. Jo, burit tim. I puthin dorën burit tatë. Edhe unë samë kse shoqës, mësë është papa kjo e se di unë. Edhe kjo shoqë jam thotë, është shuja dhe se s'ka kuptim. Po mu, se ajo më njefë shumë mirë dhe më dalon nga ftyra që mu mi këm ftyra. Se kisha dhe frikë. A ty u trëmbë ty u tashi, filloj frika. A ty filloj trika, hangrëm darkë, pas darkës. Më thot ky, thot, do shkojmë sot me një lokal, është i 70-tave, këndon, thot, një fitues si San Remos këngëtar, thot, dhe shumë mirë shkojmë aty, se është lokali më tradicional i Vienës, është lokali më i vjetër. Okej, njëjtë me sigurimin shkojmë aty, del sigurimi dhe aty dhe puth dorën këti, dhe unë thëm të kap dhe unë t'ja puth dorën. Dhe hymë brenda, shof tre tavolina, dy tavolina dhe të brasta, thëm, pse thëm ka shumë tavolina të brasta, thot, tavolinat janë bërë për neve që mos na bezdisi njerëz. E kështë prenotu gjithë lokalin? Po, po. Dhe unë ullëm... Ne në lenë... Hami, ti kjo ka tre tavolinat të tjera të rezervuar, ne në lenë kom. Ne të fuqë si në autobus. Fix. Ok. Dhe une atë simpatin që kisha ndaj ati, në këto momente fillon të më... Ajo simpatia u shfaqej në urejtje. Jo në urejtje, po... Në distancë. U trëmbe ti, fillove, që është këtë burë që ka martë, ku ka martë? Jo, se kisha frikë, se isha në shtetë tjetër, dhe kisha frikë se qa do më gjendë tash. Apo? Dhe më thot qa do pinë, unë mora një pje, unë thash viski nuk pi, dhe ato përësitë në viski. Viski, marë viskin, shumë viskin, a i plaku që ishte me neve në foto që ishte të viskit. E thamë, kësa i shohë që është detka, thamë, në kur do qëkojmë shkup, thamë, në për... Në për jogurta do fusë foton e të babi tim, thëmë kërte të i këto. Si plaku kishte foton e vetë e whisky? Po, kishte whisky në vetë që përdoj është me fotot ati. Dhe unë, nuk e egzageroj, se do shta tinglon pak e egzageruar, po sinqerisht e shte gjdo fjalë, kështu si e them, kështu ishte situata.
Dhe kaluam shumë mirë, ishte një këngë që unë e desha, dhe shumë pëlqen kjo kënga, dhe kjo sa në repeat tha kjo kënga, derisa nuk i bezdisë se kjo vajzë. Unë, jo, jo, nuk e dua këngën. Dhe ai këngëtari që ishte tërë natën të këndu, lashatemi i kënda. Mos ka qenë të të kujtu një? Jo, nuk ishte. Po kënga e ti ishte. Dhe ishte një sekund, ku më thot kjo plaku, thot, do vish thot me mua deri në banjo, thot, do të pysë thot diçka. Dhe unë këtu, hasha e hëngra, thash. E i them këse shoqës, thëm, shifë, thëm, do vish me mua në banjo, thëm, po na dha diçka, po munduam, thëm, do luftojmë deri në fund, thëm. Wow. Qa shkoj mundi aty, thash, një plak 80 vjeçar që thot, hajde shkojmë banjo bashkë. Sa shoto me e drog, po, bo, bo. O do na dhunon, treta s'ka këtu. Dhe shkon një sigurimit para, shkon plaku, shkoj unë, shkoj shoqja dhe sigurimi mbrapa. Gjithë mbanjë? Siguri... Po, po mbanjë. Allah! Shkon sigurimi, nxjerr ato nga banjo, meshkujt, hyn plaku dhe ndalet dhe ishte një bide, po pak ma e madhe dhe me dy kapse kështu. Dhe ma bën, e dim për qa është kjo? Mu pak logjika dhe nga friga nuk di si më kujtua. Bideja ishte në... Bide ma e madhe se... Po ishte në mure në gjitur? Në mure në gjitur. Jo, në mure në gjitur, po me dy hekra anës. Me dy mbajtëse. Me dy mbajtëse. Ta gjejun, mos ka qenë nga ato që kanë këshu, që janë kapse dhe kapen këshu edhe... Jo, jo. Rinë e këmë. E kundërta, e kundërta, jo për të vilë. Ato këshu... Jo, nga që ishte viteve 70 dhe njerëzit që janë matë moshuar dhe se gjenerate din që për para në lokale ka pas për të vilë. Për të vjell. Ja, për të vjell, po. Dhe ajo ishte enkaz veç për atë gjë. O, sa bugur, për të vjell do më thënë aty. Po, dhe ky ishte... Ju bëf mirë gjithë ju që po anit dark, danit që po nashini neve. Ishte kjo, pas ka dhe nga këto bidete vjell meve. Dhe unë nuk e kisha ditur se ka një gjë të tillë. Po ky shkreti kish dasht më tregon dhe kulturën e Austrisë. Sa interesante. Dhe unë këtu mra rahat zemra dhe tha për atë arsye cira dhe veç ta shpjegoj këtë gjë. Do me thënë nga u të merove shumë, fatu... Dhe aty mra rahat komplet zemra se unë kisha një mendim krejtësisht tjetër dhe isha e trajtuar krejtësisht tjetër dhe thash me mendjen time... Akoma pas ka njerës sinqer dhe njerës të mirë që nuk kam prapavijat këqia. Dhe u ktheva në lokal, më momentin kur u ktheva në lokal, hynin një djalë me 300 lule, me 300 trëndafil, ku burri me thiri dhe tha, përveç se kësaj femre, tha, nuk guxon, thot, asnjë femër tjetër, thot, të ketë lule, dhe të lutem këto lule të jem për te. Dhe ai më jep gjitha lulet dhe flet diçka në vesh me te, dhe jep, unë pastaj kam kuptuar, jep plus lek, dhe i thot, lutem, asnjë njeri tjetër mos hyn lokal bjen lule tjera, se lese gjë të dërraf. Përveç se femre zguzon as kusht këtë lule. 300 lule t'i dhatë, ja bjo ati. Nuk ishte se s'kisha fitua lule, po mënyra se si mi dha lule t'ishte që mua më prejkim. Ajde, ajde, bur. Dhe, momentin kur mu mi dha lulet, unë kisha dhe ndjenja, ta them sincerisht. Unë dola jashtë, ika jashtë dhe fillova qaj. Dhe erdha i pas meja dhe më tha pse qanë, tha gabova, tha diçka, thash jo, ti nuk gabove, po thash kam dy gjëra njetë. O duhet pranoj t'jem me ty, thash, të haroj familjen, thash babin dhe vlaun, o duhet t'jem me babin dhe vlaun dhe t'haroj ty. Thash se këtu lidhja jo nuk ka perspektiv, thash, si kur t'bëjmë unë e ti diçka dhe t'lidhemi, thash nuk e shof shumë largë lidhjen tonë. Dhe thash, për ato po qaj dhe nuk jam e lumëtur. Dhe a imë tha, Adelina tha, pse i shef gjëra ta që negative? Jeta është shumë e bukur dhe shumë e shkur, duhet të jetojmë ashtu si që na vjen neve dhe mos jetojmë për tjere, të jetojmë për neve. Kuj familja jute do e shef se unë sa të lumëtur do të bëj ty, besom sa të që do më dojnë atë shumë sa si kur t'jem djali ti. Dhe këtu, sinqerisht, ishte puthja e parë që ndodhi mes meja dhe ti, mbas një vit e gjysë, ishte puthja e parë që ndodhi, nuk ndodhi asgjë tjetër. Dhe më tha, unë nuk dua asgjë të bëj me dëshirën time, pa qenë dhe dëshira jute. Dhe këtu filloi ajo puthja e parë dhe gjithë shka. Sa e bukur! Na urën qëtë mishi! Dhe pasaj e ula dhe i thash, thash po mirë, thash, a bënd të më tregojsh, thash, diqka sinqerë, thash, pëse thash ti ma bënd gjithë këtë prallë këtu, thash, me sigurime, me makina, thash, me këto, thash, për cilën arsye, thash, me bënd ti këto, thash, unë ty deshta, thash, si njeri thjeshtë si ishe në shkup,
Jo, tha, po unë jam kështu, tha, dhe në shkup, tha, po ti se din, tha. A, ta kështë e fshehur gjithë këtë. Po, tha, po ti pse më shefe, tha, unë nuk jam sheva, tha, po stilim, tha, unë jam shumë modest, tha. Edhe këtu e desha dhe një herë ma shumë. Sa bukur. Sepse... Ishte shumë një histori shumë romantike. Mendoj që gjithë vajzat janë duke fshirë lotë tani edhe gratë e nërume, zonjat e nërume që po na shohin. Dhe... Ky është burim, që unë e njofa se shkrujtën gjithë gazetat se unë e mora për lek. A i të meriton? Jo që më meriton, unë e dua atë, si kur unë të fitoj dhe të ushqej atë, unë prapë do e dua. Se nuk ka dashuria, nuk ka dashuria dhe ata që mësun se unë e mora për lek, si duket nisën nga vetje, se unë nuk njof njerin këtë botë që do ishe martuar me njeri për interes. Se fund ditës unë flej me te dhe e pus nga balë dhe të këmbët, se dua. Edhe në kom e pus nga, ma? Po. Po. Nëse do një qikoni mua me taka, nëse do një qikoni Kevinën e Mjekër, ose Olimpia Nudo, të bëni subscribe të poshtë.